Allahu Xhelalu Ala është ai cili shpesh herë na i kujton kërkesat tona të dobishme që duhet Allahun ta falenderojmë atë. Dhe mos harro se ardhja e këtyre kujtesave për ta kërkuar një dobi caktuar nga Allahu Xhelalu Ala, edhe kjo e ka kjo nisme, edhe kjo e ka një rrugë të një nisme tjetër para kësaj. Duhet të cikë një shembull, një rast konkret që ka ndodhur kohëve të fundit, kohëve të fundit, s'po flas ditëve të fundit, po ka ndodhur kohën tonë, nuk ka ndodhur kohën e selefit. Shembull konkret nga jeta jonë, ndoshta e kemi më të afër që ta kuptojmë drejt atë. E ka përmend një nga dietarët se i ka ndodhur një të afërmit të tij. Një rast i më të vërtet nuk është diçka i jashtëzakonshëm. Nuk është diçka i jashtëzakonshëm. Mirë po, e ka një kronologji interesante, apo ku unë mendoj se rastet e tilla i shërben sikurse disa shembujve që janë në për ose gazetë ose dikur, thotë gjej dallimet mes së dhe mes së, rrumulla kësaj. Apo ose gjej kët, edhe ti këtu në kët rast gjej emrat al-awwal, rrumulla kësaj. E shë, të subhanallah, gjatë asaj që i ka ndodhur këtij njeriu emrat al-awwal, al-awwal edhe al-akhir ka qenë prezant atë. Konkretisht atë. Thot se për këtë njeri, prindë të ti, do të nërmajshtë, i kanë pasë punë shumë mirë, kërë është ekonomikë. Atë rejtë kanë gjithu shumë mirë. E kanë nërgu në shtetë e bashkuara për studijimë, apëta. Sa ma mirë më mësua. Mirë, për nuk ka qenë i mësimit. Kanë dështu. Hargjime bëdihava, kanë dështu. Dhe i është rokë trektisë. Trektika është bërë shumë i sukseshëm dhe e ka li trektia, do të tëtë me lindin e larkët, me kinë e me të vend atje, ka bëtë e ditë madhe. Dhe, do të tëtë, si kurse e përmen i afërmi ti një nga djetarët e njërë, thotë, ka qenë shumë i shfenuar. Ka qenë ti, s'ka i shmër i shfenuar, gjithë rafjë. Edhe në pirë në alkoholit, edhe në zina, e veni pe i ka vjen aj, pirë alkoholit nuk është si kurse veni pe i ka vim na. Apo? Nga se dalan, rënsirë dalan. Por me gjithat, ka qenë i shfenuar. Të diri sa, një dit, befas, i ka arë një ndjenë, el ewej, rëmullak se e këto. I ka arë një ndjenë se, ka jenë istirë. Ku ka me qutë i kërë rruga? Du është me ndryshu. Dhe, thunë me të abalihim. Allahu Xhallahu Ala ja ka hapë dherë në të ubës, li e të ubu, dhe aja është pëndua. Është këtë ka Allahu Xhallahu Ala. Dhe subhanallah thot, ka qenë njëri që nuk do në vazhdimisht edhe në gjumë e ka pas pakon e cigareve në gjemë. Ka flajt me to, shumë me to, krasë të haram e tjera. Po tash, në vend të pakos dhe shishës dvogët që ka pas me alkohol, gjithë mund në gjemë, për të fillon dhe të banë të mushafin, Koranit. Dhe në është mësune pasë që ka ngoj për duhanit, po tash më banë të vazhdimisht me sfakon. Dhe bënd të trekti. Tash ka fillu një jetë tjetër, një jetë të uzimit, dhe një jetë që Allahu Xhallahu Ala e ka nisë për te, el awel. Dhe një dit isha në Kin, dhe në hotel, të mënë, atje ku ka shku për te këti, dhe të befas i është faq, dhe të tëtë një femër, e shqitur, djetë në ato vende që farë bëhet, i është afru, nërma ishë për ta josh e kështë më ratë, edhe aj e ja ka përshu si, dhe të tëtë, vështirë të refuzohet, kuptim të bukurisë e kështë më ratë, thot edhe nuk di prej kam, se aje ka pyt, aje me grua apo je vetë. Thot nuk di prej kam kar fuqia dhe nisma që do një përgjigje edhe këtu e uaj. E kam pësu me do një përgjigje, ka thonë, nuk jom me grua, po jam Allahën. Dhe kjo është me e madhë si me kom me grua. Apo e kom Zotin tim dhe aje është që më dalen. E nuk ka di kështë me folë. E s'ka qenë kaqë, në vësa u zu. Dikush e ka nisë të aje përsëri përgjigjen e uaj. Thot edhe, i thashë, unë jam me Zotin tim, dhe ajë që jam unë me te, hidhruat për këtë veprim. Andaj, kam vendosë që mos ta hidhruaj më kur. Kur ka një e të fjallë është largu, thot edhe në moment, thot, më është dukë se të gjithë shejtant e kësaj bote më janë gjujtë në bikukë. Me vezvese, njëri ti e largë kur të shekëto, një tjetëri apë mërë bënë të ube, tjetëri
kësi shansa nuk përsitin kur, apo ti që 4 në përbot që ti të s'ke pak, do kështu diqka, e kështu më radhë me lojnë i vezvesesh, apo që është munduar që ta jurë. Në të mirë po, thë subhanallah, nuk dija se si të rezistoj, që lojdojnë, nuk dija si të rezistoj. Thot moment, moment, më ka arë një ide që le Kur'anër, e në uvej. Musafin gjep që ka pas, që le Kur'anër, thot edhe e qile Kur'anër, thot vëllahi, pa shaj s'kum pas, asë se kum dit, asë se kum shil faqet, veç e kum hap Kur'anër, veç që t'iki nga kjo ngarkes e madhe, që po mbën kjo moment, se ngarkes e madhe. Vet, i vetmuar në gyrbet, i ri, pas taj gjithashtu, nëmajesht, i pasur, gjitha mundësit për të përgjith ndryshe. Thot e qila Musafin dhe el awel, ja ka qil në vend ku, me dëvërtet, i erë përgjigja për. Allahu Gjellewala ja ka qil Musafin njëhet ku thot, vëmën e radhe l'ajgjile, kush e dënë të gutë shmën, dënë me gutë, apo, i apëm atë së dëmëna, dënë mu gutë mëre, a dënë me gutë begatin që ku e ki, apo, wa man arada al-akhirah e kushtet në akhiretin Allah ja ka përmen qka i japë në qofë se mërë akhiretin apo thot, ja Rab e kom përgjith akhiretin edhe Allah përmen në fund wa kane sa'juhum mëshkura ata që në surin Isra ata që e gjin ata që e përzidh akhiretin Allah këtë përzidhje do të ua falenderan dhe do të jetë mirë njas për këtë përzidhje në dunja në akhiret thot edhe vallaj pritja gjdo dit këtë mirë njohin nga Allahu Gjellewala, nga sa i vetë më thanë Kur'an, se do t'jen mirë njohës për këtë. Edhe ditë kanë shkuar, subhanallah, edhe Allahu Gjellewala ja falë një djallë. Edhe këtë djallë linë me të meta. I sëpërvuar me shtjellim të damarve, apo problematik lidhje në zemër, do të e pështjelluar e damarve të tijet. Ku kërkohet një intervenim në zemër, por me përgjësi shumë të madhe. Thot edhe e dërgova në spital ushtarak në vendin e tipu ka qenë, dhe më thanë se mundësia për të shpëtu është shumë e vogël. Andaj duhet në shkrimi prindit se i merë përgjësi për sipër. Thot ishte një nga në shkrimet më të vështira një jetën time që kërkoj nga unë që të nëshruaj. Mirë po vendosa në emër të Allahut me nëshruam. Thot edhe përshkruan ato emocionet e dorëzimit të fëmijët në sallën e operacionit, ku po e dorëzon dhe nuk po din, a do të del më prej aty apo nuk do të del. A do ta merr edhe një herë, do të në përqafim të gjallë fëmijën e tij të vetëm që e kishte, apo nga salla e operacionit do ta dërgonte tek ata që e lënë dhe përgatitën për të varrosur. Atë e vendosa brenda në sallë, atë edhe nuk dija çfarë të bëja. Ishte me të vërtet një ngarkesë e madhe. Normalisht, din ata që janë përvu me shumë pak se kaq, e din se sa është vështirë kjo gjendje. Me pas një familjar mbrana, apo që ti nuk din, çfarë përgjigje do të dalin mjekët me te ty me të dhënat. Po të spallë opet këtu rumullaksoj el awwal. Apo do të merr një mbindje, shkon në xhami aftë. Dhe fali dy rekate. Pas shkova në xhami edhe fillova të falem. Do të nuk moj mend namaz. Do të thotë më të ëmbël dhe më të këndshëm për mua sa ato dy rekate. Po posa kam shkuar në sejdë, po nuk dija çu shmërit Allahu xhela xhelalu. Po vallahi po thuaj se dikush në vesh po më thotë. Lutë Allahun në atë rast në kur të refuzua ato. La ilaha illallah. Thu Zoti tënd, Zot për hatër të atij refuzimi që kum bo para sa viteve këtij, më shpëtos së djalin tim. El awwal. Ai po do më aftu atje, po do më përmes së rrugës. Po dëshën për mes se rruga. Ndë të jakuten se Allahu po dan me të falin rruga që të ka thonë, për e ke qenë Musafin, ka thonë kene sa i hum me shkura. Ajtë ka thonë dhe t'jemi mirë njëhën ty për këtë refuzim. Dhe të kartë, ashtë qare kartë. Andaj ka arë koha e mirë njohjes. Zuka Allah. Ato i tash o zukja. Ti e din situatë që kam qenon. Vështërsin që e kom pas. Sprovën që e kom pas. Dhe refuzimin që e kam bërë. Në qovë se Allah e kam bërë këtë refuzim për hirë tonin, këse kam qenë gërbet i huj, kur kush asë më kish pa, kam qenë këtë mundësit i kom pasë. Në qovë se e kam bërë këtë refuzim për hirë tonin, apo shëndraj e shpëblimin e kësaj në shpëtim të këmijë tina. Këtë përpilim, në të situata, fështi në përpilunjen, mi u këtu kështë të vlapër.
i po el awel ja ka kujtuar robët vet apo e tash el awel e kryte apo e tash pite el akhir çfarë ka ndodhur thot u fala përfundova dhe ato do mund të thot ajo pritje më është duk sikur se po pres me shekuj dhe nëso po del mjeku dhe t'ja përgjigjen në atë që po i ndodh fëmijut tim thot do thot ajo ishte një nga operimet më të komplikuara në zemra, pëtën, më të vështira, me përqindje minimale për të shpëtu. Me gjithat, është dashme për vua. Hëtë edhe kur ka dalë mjeku, dhe të posa e ka larguar atë mbulesën, dhe më që ka pas për ftyrës për mbrojtje, dhe të kam pa ftyrën e ti një ngjyrë që më ka friksu. Ngjyrë e ftyrës e dhe pata përshype se lajmë e arshëm është si kurse themin e Zotit lash në ashtë. Mjeku po thot, ka ndodhë diqka shumë e qudeshme. Edhe kjo pa e fuqizan, mendimin e brendshëm se, si duket, s'ka pas shpëtim. Thot, fal mjek, qëfar ka ndodhë? Thot, ka ndodhë diqka shumë e qudeshme, Allah. Thot, un jam këtë lami që sto vite. Thot, kur nuk më ka ndodhë, që kam ka ndodhë me këtë fmi? Thot, qëfar ka ndodhë? Thot, durët e mija ka qenë te, për ato s'kam punu. Dikush tjetër ka leviz vend meja aty apo. Subhanallah. Ka që shumë precize. Thot, dikush tjetër levizte. Unë nuk levizja. Kjo dëshmija e mjekut. Thot, kur nuk më ka ndodhë mu, ta kem këtë ndjenë. Dikush tjetër, për të operimit. Unë e di që veç durët e mija ka qenë bi. Thot, edhe operacion është 100% e sukses. Ta e kuptuar orë në sejtë dhe i tash, orkane sa ju kumë bashkuar. El awel, ja ka kujtu, edhe el akhir, ja ka përfundu që dhurë. Anë kjo është el awel, edhe kjo është el akhir, që se njëri lidhet me Allah Gjelle Gjelalu hu, dhe ja dërzën qështet e ti, dhe kupton se pe Allah Gjelle Huala është fillimi, dhe te kaj Gjelle Huala është mbarimi, apo njëri me kupton se vetëm pe Allah Gjelle Huala nuk ka mundësi me jetu apër. Andaj insiston që me tëtë lidhet, dhe insiston që ati të dërzohet, pra ndaj sikur që e kuptojmë, se nisma të gjitha punëve është pe Allah të zogjel, apo ta kuptojmë se pasi ta kuptojmë se nisma e çdo punë është për Allah xhallahu ala, nuk lidhemi me asnjë sebeb. Por edhe kur e kuptojmë se përfundimi i çdo punë është tek Allah xhallahu ala, gjithashtu edhe nuk lidhemi në vazhdimsi me asnjë sebeb. Por lidhja jonë e fillimit dhe lidhja jonë e mbarimit është vetëm Allah xhallahu ala.